Kuvendi kërkon Bankës së Shqipërisë të marrë masa për të përmirësuar situatën ekonomike gjatë 2014-s. Relatori i projektit rezolutës Anastas Angjeli ka drejtuar Bankës së Shqipërisë disa rekomandime, ku i kërkohet që të ulet niveli kredive me probleme, të simulohet kreditimi dhe të bëhet kujdes me rrogat dhe shpërblimet. Reduktimin e kredive me probleme dhe përmirësimin e cilësisë portofolit kredive. Ky objektiv kërkon thellimin e punës mbikëqyrëse për trajtimin, zgjidhjen, restrukturimin dhe shitjen e kredive me probleme, si dhe përmirësimin e administrimit të rrezikut kredis nga bankat e nivelit 2. Menaxhimin eficient të rezervës valutore dhe investimin me prioritet brenda vendit të likuiditeteve të sistemit bankar në dobi të forcimit stabiliteti financiar dhe zhvillimit ekonomik. Ndërkohë, deputeti Ridvan Bode kërkoi që të merre masa pasi ekonomia ka rënë në stagnacion. Pra bëhet fjalë për një inflacion që po persiston në nivelin e 2%, ndërkohë që objektivi i Bankës së Shqipërisë është të mbahet 3%. Dhe të mbahet 3 plus minus 1 do të thotë 2% si kufirimi i ulë. Dhe mendoj këtu duhet bërë maksimumi pasi ky nivel inflacioni reflekton stagnacionin e ekonomisë dhe rënën e mtejshme të ekonomisë së vendit. Projekt rezoluta u miratua me votat e opozitës dhe të mashurancës.